Në një auditor të përzier me studiues, diplomat dhe analist nga Shqipëria dhe Kosova, një pjesë në sallë dhe shumica përmes internetit, botuesi dhe analisti i njohur Veton Suroj tha se bisedimet me Serbinë do të jenë një sfidë vazhdueshme edhe për qeverinë e Re Kurti, ashtu si për gjithë qeveritë e mëparshme, por ndryshe nga qeveritë e tjera, tha ai, qeveria Kurti është shumë e qëndrueshme dhe me një mandat të qartë nga votat e qytetarëve, ndaj këtë përparësi duhet ta shfrytëzojë për të zgjeruar edhe më tej legitimitetin e vet, duke përfshirë edhe opozitën në procesin negocues. Ndaj nevojitet një rivlerësimi i procesit negociator, përderisa koha nuk i shëroi plagët e luftës, madje koha e keq përdorur mund të sjellë probleme të reja, tha ai, ndërkohë që ka ndryshuar dhe konteksti i përgjithshëm i negociatave. Në analizën e bërë së fundmi, pra në fund të vitit të kaluar për 10 vitet e ardhshme, Rusia dhe Kina janë rival sistemik. Pra kalimi i Rusisë prej partnerit ose mundësisë për partneritet në rival sistemik e ndron edhe kornizën e jashtme, kontekstin e përgjithshëm politik të negociatave mes Kosovës dhe Serbisë. Zoti Suroj tha se bisedimet Kosovë-Serbi kanë vazhduar pa rezultat për 10 vjet, sepse Beogradi nuk e njeh shtetin dhe pavarësinë e Kosovës, duke ndërlikuar edhe raportet me Bashkimin Evropian. Zoti Suroj tha se Rusia ka shfrytzuar çështjen e Kosovës edhe për të frenuar përhapjen e NATO-s në Ballkan, edhe për destabilizimin e rajoneve afër Rusisë, duke përmendur Kosovën vazhdimisht si justifikim për veprimet e veta arbitrare ndaj ish republikave sovjetike. Dialogu i filluar para 10 vjetësh, negociatat filluara para 10 vjetësh nuk kanë të bëjnë vetëm me Kosovën dhe Serbinë dhe aspiratat, apo nuk kanë pasur të bëjnë asnjëherë vetëm me Kosovën dhe Serbinë, por në mas të madhe janë shëndruar në një pikë, njërën prej pikave të fërkimit mes botës perëndimore dhe Rusisë. Dhe ajo pikë e fërkimit kalon mu në territorin e Kosovës, pra aty ku fërkohet politika e Serbisë dhe politika e Kosovës. Zoti Suroj theksoi se rikthimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialogun e Brukselit në një platformë të përbashkët dhe në kushte të reja është e nevojshme për Kosovën që të përfshihet në të dyja proceset, pra edhe në antarësimin në NATO edhe atë në Bashkimin Evropian. Sipas tij, angazhimi i Kosovës në dialog bëhet edhe si një simace e përfshinjësisë të mirë në kuadër të NATO-s. Kapitulli më i vështirë për të dy palët, tha Zoti Suroj, është ballafaqimi me të kaluarën, sepse gjuha e konfliktit vazhdon në Kosovë dhe Serbi, gjë që e vështirëson dialogun dy palësh, kur ende nuk dihet fati të zhdukurve gjatë luftës, ndaj nevojitet një kulturë paqes mes tyre. Për zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.